Banori më i ri i Big Brother VIP Albania është Rogerti, një gazetar sportiv që jeton në Amerikë, i cili nuk ka humbur kohë për të trazuar ujërat që në minutat e para. Menjëherë pas hyrjes ai është përfshirë në debate të ashpra me Kristin dhe Selinën, por duket se përplasja me këtë të fundit nuk është e rastësishme. Gjatë një bisede, Rogerti ka zbuluar hapur qëllimin e tij të vërtetë, duke pranuar se ka hyrë brenda me një mision të mbartur nga jashtë, të ndaj përfundimisht Selinën nga Miri. "Kam ardhur me një mision të qartë," tha ai, duke u shprehur i vendosur për ta realizuar këtë ndarje. Ky dedikim i pazakont për të prishur këtë raport mes Mirit dhe Selin ka ngritur menjëherë dyshime të forta. A fshihet pas këtij misioni dëshira e dikujt tjetër? Aludimet e para çojnë te familja e Selinës, duke ngritur pyetjen nëse ata kanë gisht në këtë strategji të Rogertit për të larguar vajzën e tyre nga Miri. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.